Pasi rënditën ndër 7 monumentet më të rrezikuara të Evropës, arkitektë dhe inxhinierët të organizatës Europa Nostra zbritën në terren të martën për të inspektuar urën e Zogut në Milat. Të shoqëruar nga shoqata shqiptare inxhinierëve, konsulent, ekspertë të huaj, thanë se do të realizojnë projektin e restaurimit, por ndërkohë kërkuan nga institucionet shtetërore të ndalojnë shfrytëzimin e inerteve në lumin mat. Jemi këtu për të inspektuar gjendjen e urës. Natyrisht që ka shumë punë për të shpëtuar këtë infrastrukturë të bukur, por bashkë me inxhinierët shqiptarë që janë shumë të përgatitur, do të realizojmë një studim. Do të kemi edhe një takim në Ministrinë e Kulturës për të gjetur një mundësi për të mos lejuar dëmtimin e mëtejshëm, e më pas restaurimin e këtij monumenti të kulturës. Nga vërshimi i lumit mat, njëra nga këmbët e urës ka humbur në shtratin e lumit më shumë se 2 metër dhe gjithë struktura është dëmtuar, duke rrezikuar shembjen e plot. Kjo është një urë e bukur dhe është gjëna që nuk u parandalua shkatrimit që nisi që në 2019-ën. Unë shpresoj të bëhet projekti i përforcimit dhe rikonstruksionit. E gjitha vjen nga braktisja, tani shteti duhet të ndaloj marrjen e inerteve në brigjet përreth, tha Lida Miraj, arkitekte. Kjo është ura e parë e paranderur në Europë. Dhe më thënë, është dhe e bukur konstruktivisht dhe e bukur shumë nga ana arkitektonike. Dhe është gjynaf që shkatrimi filloi në 2019 dhe që pati dëmtim shumë të madh tashi në dhjetor dhe nga braktisja. Është monument kulturë dhe duhet ruhet. Unë uroj dhe shpresoj me shumë që kjo do ketë mundësinë që të bëhet projekti i përforcimit dhe të ripërforcohet dhe të restaurohet. Ndërsa ish prefekti i Lezhës Gjokjaku shtoi se inxhinierët janë të bindur se ka teknika për ta konservuar në gjendjen që është e më pas të bëhet riparimi i saj. Është bëhe mundur që sot më në fund të vi një grup mix i përbërë nga inxhinierë që shumica tyre janë pension, por se forca e profesionit tyre e bën të mundur që më në fund të kthehet vëmendja urës Zogut. Personalisht, që në 2019 jam përpjek përmes jush, përmes medias kryesisht, por edhe për shkak të funksionit që mbajnë në rolin e prefektit, të ngrej alarmin për rrezikimin serioz të kësaj ure. Qëndimi i parë ka qenë 2019, por prej asaj kohe vëmendja e shtetit ka qenë në zero, e braktisur totalisht. Pra, megjithëse ka qenë jemi hetuar si monument kulture i kategorisë A, i kategorisë parë, por ne e shohim që situata e saj është mjaft e rrezikuar, por besoj fort që kësaj radhe inxhinierët e ardhur dhe nga jashtë. Aq sa mund të bisedonim, këta janë të bindur që ka teknika cilat e bëjnë të mundur konservimin në këtë gjë që është mbase dhe riparimin e saj. Ura e Zogut është ndërtuar në vitin 1927 dhe gëzon statusin e monumentit të kulturës së kategorisë së parë.